do pushtonte kalat e vogla rreth fortesës kryesore që të krijohej një zonë e sigurt për forcat e tij. Vetëm atëherë sultani do të nisë rrethimin mbi Kruj. Osmanët do të çanin në dy drejtime. Një grup luftimi në luginën e Drinit të Zi për nënshtrimin e kalave të Dibrës dhe Matit, ndërsa pjesa tjetër e ushtrisë do të pushtonte rrugën e Gnatja përgjatë luginës së Shkumbinit. Mehmeti zhvilloi në Arbëri një fushat terrori, ku fshatrat të tërë u dogjën dhe mira u kthyen në skllep. Mizorisht, vetë Mehmeti provonte shpatën e tij mbi civilët. Na ndihmoni të shpërndajmë historinë e Shqipërisë. Bëuni kryeplaku i fisit dhe ngrini zërin tuaj në Patreon.